Përshëndetje gjithëve dhe mbirëse erdhët. Është kënaqësi shumë e madhe t'ju kemi të gjithëve bashkë këtu sot. Unë e di që kërkesa ka qenë shumë e madhe se kaq. Këtu jemi mbi 250-300 pensionist nga i gjithë qarku i Fierit që përfaqësoni këtë komunitet më së miri. E di që është kërkuar për shumë më shumë, por do të kemi mundësi për takime të tjera. I nderuar kryeministër, unë dua ta shpreh në emër të gjithëve, pasi kam pas një javë intensive me takime me moshën e tretë, që është nder për fjerakët të gjithë qarkut, pa përjashtuar këtu lushnjarët, patosarakët, roskovecarët, divjakasit, apo edhe malakastriotët, që përfaqësohen sot këtu, që t'ju kenë dhe të diskutojmë për një çështje kaq të rëndësishme, dhe që ky diskutim publik i cili ka nisur që javën e kaluar, të nisë sot me ju dhe të materializohet këtu në qarkun e Fierit. Qarku i Fierit është një qark ku gjatë vitit 2023 kemi konstatuar një numër prej 80.709 pensionistësh, të cilët gjatë vitit 2024 kanë arritur në shifrën 82.342 pensionistë. Do me thënë me një rritje shumë të madhe. Prej të cilve, 13.118 janë pension e fshati dhe 57.587 janë pension e urbane. Si pas lojit të pensionit, jemi të ndarë në 70.988 pension e pleqërie, ku 59.008 janë pension e urbane dhe 11.980 janë pension e fshati. Janë 5.803 pensione invaliditeti, nga të cilat 5.087 janë pensione invaliditeti qyteti dhe 716 fshati. Duhet theksoj që vetëm për pensionet e mërsipërme, për rajonin e Fierit, janë 15.3 miliard lek në vit, ose 155 milion euro në vit të disponuara. Në ndërko, që si që thash, unë kam bërë takime në grupe më të vogla dhe kam diskutuar me pensionistët, kam dëgjuar të gjithë problematikat që ata më kanë listuar, ju a kam përcjell edhe ju. Nga ana tjetër, jam munduar që t'jem sa më e qartë, sa më precize në përgjigje përsa i përket çështjeve që i shqetësojnë apo dhe dezinformimit, siç është rasti i 4.1 indeksimit pensionit, që fatkeqësisht është bërë një propagandë dezinformuese duke thënë se bëhej fjalë për rritjen e vitit 2024, çka nuk është e vërtetë, është thjesht një instrument financiar i cili përdoret çdo vit për të mitiguar inflacionin. Dhe këtë e kemi sqaruar me njëri tjetrin. Në ndërkohë çështjet që janë ngritur janë të shumta, duke nisur nga reforma e vitit 2014 dhe duke vazhduar pastaj me të gjithë problematikat që kanë të bëjnë me vitet e pensionit, pra vitet e plota dhe çfarë është pensioni i plot, ai 38 viteve, apo edhe problematikat të tjera që kemi me shumë profesione, edhe të një vështirësie të veçantë që kanë qenë në qarkun e Fierit. Do ndalem vetëm për një moment edhe tek pensione suplementare që kemi në këtë qark, duke ditur se qarku i Fierit është një nga qarqet më të rëndësishme përsa i përket industrisë nxjerrëse dhe përpunuese, asaj të naftës. Kështu që këtu është aplikuar edhe statusi patjetër i naftëtarit, i cili përfshin 6.000 pensione suplementare dhe nga ana tjetër ne ja kemi dalë dhe kemi arritur që tashmë të implementojmë moshën 60 vjeç, pra 5 vjet me herët daljen pension për këtë profesion kaq të vështirë krahasuar me moshën zyrtare daljes në pension. Për të thënë drejtën, kryeministër, dua të theksoj një fakt që mes këtyre njerëzve që ndodhen këtu në sallë dhe shumë prej tyre që nuk janë këtu në sot në sallë, ka njerëz të cilët kanë kontribuar edhe në sektor të rëndësishëm të vendit, siç mund të jenë pikërisht to të naftës apo
edhe sektor të tjerë bujësor, por që kanë njohje të thella ekonomike, pasi kanë qenë drejtues të financave të ndërmarrjeve të ndryshme dhe janë shumë të qartë se si funksionon skema, kush janë problemet që skema ka, çfarë duhet bëjmë ne për të ulur sa më shumë informalitetin për sa i përket kontributit në skema që vjen nga krahu i punës sot dhe nuk duhet them që jam abitur, pasi unë kam një vlerësim të jashtëzakonshëm për intelektin dhe për gjithë kontributin e moshës tonë të tretë, por nga ana tjetër me të vërtet më kanë ndihmuar dhe mua me të gjithë inputet që më kanë dhënë për të qartësuar pozicionin tonë dhe për të adresuar edhe ato shqetësime që ndoshta ne nga njëherë nuk i kapim, por që i kanë shumë të qarta shokët gjyshrit dhe gjyshet që janë këtu sot në sallë. Unë do ta mbyll këtu, sepse ju mua më keni dëgjuar, po jeni këtu për kryeministrin pa dyshim, edhe për kolegët e mi të cilët po punojnë mbi këtë skem për të zgjidhur gjithë problematikën dhe pa dyshim për të rritur pensionet. Faleminderit. Mirëdita të gjithëve dhe nga Ministria e Ekonomisë, e Kulturës dhe Inovacionit që mbulon pensionet, një detyrë që e krye prej pak muajsh dhe që prej ditës parë që ka marrë detyrën, kryeministri më ka ngarkuar me prioritetin numër 1 për ministrin, që është dhe prioritetin numër 1 në rend të ditës prioritet thelpsor që janë pensionet. Do doja që edhe të flisja shkurt, po edhe që të përqendrohemi pak tek thelbi i çështjes, që nuk është vetëm tek situata e sotme, nuk është tek sfida që ne përballemi sot, pra me skemën e pensioneve sot. Por mjafton të kthehemi qeverisës më parshme, për pare vitit 2013, për të kuptuar se sa e vështirë është kjo sfidë dhe se çfarë ndikimi kanë politikat e gabuara në sotme, në të ardhmen, në brezat që vijnë, në dekadat të tëra. Nuk e bëj këtë gjë për të bërë politik, po shumë konkretisht duke i dhënë vetëm një shembull të një prej aspekteve, koncepteve më antikontributive që kishte skema e para vitit 2013, e cila në thelbin e vet kishte, unë i quaj, dy kurthe, dy tavane. Një tavan ishte pensioni maksimal të mos kalonte byfishin e pensionit minimal, çka dekurajoi kontributet, dekurajoi ata që donin deklaroni pagat larta dhe reale, ato që ishin ato vite që ata punonin. Kurthi i dytë ishte pensionit mos ishte mbi 75% të pagës neto, të 3 viteve, pra të mesatarës së 3 viteve të pagës më të ulët, të 10 viteve të fundit të punës të individit, pra të çdo njërit prej atyre që kanë dalë pas në pension. Pra, shikoni se çfarë ka fazi. Nga njëra anë, një tavan i cili nuk lejon të kishe një pension, çfarë do të bëje në jetë, më shumë se 24.000 lekë për atë kohë që ne po flasim, dhe ishte një tavan që ne e gjejmë që ka dëmtuar në mënyrë të jashtëzakonshme, në mënyrë kolosale, sot e kësaj dite skemën e pensioneve. Nga ana tjetër, dhe po të mos të kapte ky tavan, kapte tavani tjetër, ai që llogaritja bëhej me formulën që ju përshkrova. Pra, kjo politikë në vetvete, përveç se dëmtoi shumë nga ju, ka dëmtuar shumë qytetarë dhe sot e kësaj dite ata vuajnë pasojat e kësaj dritshkurtësie, ka bërë një dëm shumë të madh që është nxitja e informalitetit, nxitja e mosdeklarimit të pagës reale, pra nxitja e fiktivitetit dhe krijimi një grope të jashtëzakonshme në skemën e pensioneve në vitet në vijim. Është një peshë e jashtëzakonshme, pra që skema e pensioneve mban nga çdo ndryhyrje që ne bëjmë në formulat e saj, nga çdo ndryhyrje që ne bëjmë në ligjet, prandaj edhe përgjegjshmëria jonë sot është shumë e lartë, në mënyrë që ne për çdo gjë që do të studiojmë dhe do të analizojmë dhe do të ndryhyjmë, duhet të kemi shumë kujdes sepse ndikojmë breza të tërë, jo qeveri, por breza të tërë pas nesh. Ndaj dua ta theksoj që përtej suksesit të reformës të vitit 2014, që ka çliruar pensionet në atë kohë, pra e kthej që rrëzoi tavanet, që rriti me 43%, pra me shifra, rriti me 43% kontributet për skemën e pensioneve në 11 vitet që nga momenti i hyrjes, pra në 10 vitet që nga momenti i hyrjes në fuqi. Dhe bërit mundur që të kishim një rregullim të prolllogaritjes pensionit
të ri që lidhej dhe një meritokraci më të madhe, një pension më të denjë dhe ju e dini që më pas, pas vitit 2014 e këtej, lidhja pensioneve të reja bëri që pensionet të kishin një normë shumë të lartë, shumë të drejtë. Andaj, fokusi kush medet, fokusi kryesori joni sot janë pagat, sepse e gjithë, si me thënë, i gjithë themeli i asaj që më pas shkon dhe ndikon dhe efekton pensionet, është kontributi dhe është paga reale. Paga në tregun e punës sot, paga sa më e lartë, paga e deklaruar 100%, marveshja mes punëmarsit dhe pundënsit e liqme dhe e deklaruar, e depozituar në bank dhe pa asnjë informalitet në të. Ky është fokusion, kjo çon direkt në rritjen e kontributeve, ky është, si me thënë, kjo do të ishte përpjekja jonë më e madhe dhe më e suksesshme në raport me fondin e pensioneve dhe në raport me skemën e pensioneve për të ulur atë që ende sot disa ditë mbetet një deficit, i cili vërtet është ulur nga përqindja e rritjes së kontributit që unë ju thash në vitet e fundit, por për ta ulur sa më shumë të deficit në mënyrë që ne të bëjmë të mundur që të rrisim mundësit nga ana e buxhetit shtetit, që të ndërhyjmë sipërmes rritjes së të ardhurave, përmes uljes së këtij deficiti që përmendur, pa lirimit të fondeve që ne shpenzonim në vite për të përballuar të deficit, për të krijuar një mundësi më të madhe për të ndërhyrë direkt në rritjen e pensioneve gradualisht në vitet që vijnë. Kolega ime, zëvendës ministri Orta Manjani, mund të ketë diçka më shumë në nivelin teknik të gjithë shpjegimit dhe të gjithë sqarimit mbi skemën e pensioneve. Dua ta mbaj shkurt, ju falenderoj, jam i nderuar që jam me këtu sot. Përshëndetje gjithve, edhe për mua është vërtet shumë kënaqësi që ndodhem sot këtu. Siç e tha edhe zëvendës kryeministra, gjatë gjithë javës kaluar ne kemi bërë takime të vazhdueshme me pensionistët dhe qëllimi kryesor ka qenë fillimisht t'ju shpjegojmë se si funksionon skema e pensioneve në mënyrë për të kuptuar edhe pse pensionet janë në këto nivele siç janë, pse disa pensione janë më të ulta, pse disa pensione të tjera janë më të larta, në mënyrë që ta kuptojmë realisht se si funksionon skema, nga vijnë të ardhurat e skemës dhe se si të ardhurat e skemës nga ana tjetër lidhen me shpenzimet, pra me ato pensionet të cilat ju i përfitoni sot, dhe për të vijuar pak aty ku e la edhe ministri, në thelb të gjithë skemës pensioneve që ndron parimi kontributiv. Pra, kjo është arritja më e madhe që u bë me reformën e fundit vitit 2014, ku për shkak të tavaneve dhe për shkak të dyshemeve që përcaktonte sistemi i kaluar i pensioneve, nuk e reflektonte plotësisht parimin kontributiv. Që do thot, ajo që juve keni kontribuar gjatë gjithë jetës me punën tuaj, realisht të reflektohet ajo që do të merrni në moshën e tretë. Dhe ky parim kryesor lidhet fillimisht me numrin e viteve që janë kontribuar kundrejt skemës, por njëkohësisht lidhet edhe me masën e këtyre kontributeve. Dhe e kemi sqaruar edhe në takime tjera, pra sigurisht që një pensionist i cili ka vitin minimal, ka vitet minimale të kontributeve kundrejt skemës, në Republikën e Shqipërisë për përfituar një pension të pjesëshëm minimal, këto vite janë 15 vite, ndërkohë që për të përfituar një pension plot, një individ duhet punoj për rreth 38 vite. Pra këtu fillon edhe ndryshimi kryesor. Nga ana tjetër, masa e pensionit sigurisht lidhet edhe me pagën tuaj. Pra nëse këto kontribute janë paguar mbi një pagë minimale, krahasuar me kontribute që janë paguar mbi një pagë maksimale, dhe ky është një element tjetër shumë i rëndësishëm që bën diferencën ndërmjet një niveli të ulët pensioni dhe një niveli tjetër më të lartë apo nivelit maksimal. Zëvendës kryeministri ai tha që krahas pensionit të pleqërisë përfitohen edhe ka dhe përfitime të tjera në formën e pensioneve suplementare që lidhen edhe me natyrën, me llojin e punës apo dhe me vështirësinë e punës dhe këtu janë disa kategori që përfitojnë. Në rrethin e fierit janë kryesisht naftëtarët, pasi edhe ky sektor dhe kjo industri ka qenë e përqendruar në këtë zonë. Në të njëjtën mënyrë përfitojnë ish minatorët apo ish metalurgët, të cilët për shkak të vështirësisë së punës përfitojnë edhe një masë tjetër suplementare. Në total në Republikën e Shqipërisë janë rreth 705.000 pensionistë. Sfida më e madhe që rëndon nga ana financiare dhe skemën e sigurimeve shoqërore lidhet me faktin se çdo vit skemës i shtohen nga 15.000 deri në 18.000 pensione të reja. Pra nëse në rrethin e qarkun e fierit aktualisht janë rreth 80.000 pensionistë,
Parashikohet që në fund të vitit 2024, vetëm në këtë qark, numri pensionistëve të rritet me 2000. Pra nga njëra anë kemi të ardhurat, por nga ana tjetër kemi dhe rritjen e shpenzimeve, të cilat për shkak edhe të rritjes së moshës mesatare të popullsisë, sigurisht që rëndon skemën. Në gjithë takimet që kemi bërë në këtë ditë me pensionistët, një ndër pyetjet më të shpeshta që kanë patur dhe jam e sigurt që dhe juve mund ta keni ngritur në takimet paraardhëse, ka qenë rritja e pagave në administratën publike. Si e ndikon rritja e pagave skemën e pensioneve dhe pse nuk përfitojnë pensionistët në të njëjtën kohë me rritjen e pagave? Pra pse nuk bëhet dhe rritja e pensioneve? Kjo në fakt nuk duhet parë si një faktor negativ, përkundrazi. Është parë si një gur i parë, le të themi, apo si një mënyrë e parë për të shkuar dhe të rritja e pensioneve. Pse? Sepse me rritjen e pagave, përveç se siguroj një konsum më i lartë, të cilat janë të ardhurat që do të hynë në ekonomi dhe sigurisht që do të nxisin më tej rritjen ekonomike nëpërmjet konsumit, nga ana tjetër, për një pagë më të lartë, edhe kontributet e sigurimeve shoqërore do të jenë më të larta. Pra në të njëjtën kohë do të rriten edhe të ardhurat që arkëtohen në buxhetin e shtetit, të cilat janë kryesisht të lidhura, siç u thash, me pagat. Dhe ky është një faktor shumë pozitiv, i cili do të na ndihmojë ne më vonë që nëpërmjet mbledhjes së të ardhurave më të larta, dhe pavarësisht se ne rritjen vendimarrja është vetëm për sektorin publik, qëllimi ka qenë që edhe sektori privat të nxitet nga rritja e pagave në sektorin publik, që të ndiqet nga sektori privat dhe në këtë mënyrë të rriten të ardhurat kundrejt skemës, në mënyrë që ato të rishpërndahen më pas në formën e pensioneve. Dhe në fakt e kemi thënë që skema jon, pra skema e sigurimeve shoqërore, është një skemë e cila funksionon në mënyrë të tillë që në të njëjtën kohë kur mblidhen të ardhurat kundrejt skemës, që janë detyrime që mbahen nga pagat e të gjithëve neve, në të njëjtin muaj ato rishpërndahen në formën e pensioneve. Është shumë e rëndësishme që të kuptohet kjo, sepse siç ju thash, pra një ndër mënyrat që ne të arrijmë edhe të rritja e pensioneve është nëpërmjet rritjes pagave që siguron gjithë ato përfitime që unë i përmenda më lart. Një problem tjetër, të cilin neve dhe kemi diskutuar e përmendi pak dhe ministri, është çështja e nëndeklarimit të pagave. Pra pse ishte ky momenti që krahas reformës në skemën e pensioneve të fillonte edhe një fushatë e gjerë kundër informalitetit, për shkak se lidhet me faktorin e dytë që ju thash, pra me masën mbi cilën paguhen këto kontribute. Nëse në vitin 2014 problemi ishte krejt tjetër, kishte shumë individ të cilët punonin në zez, pra kishte shumë informalitet, nuk ishin të regjistruar dhe nuk pagueshin fare kontribute kundrejt skemës sigurimeve shoqërore, kjo u korrigjua me reformën e fundit. Pra u arrit që numri i kontribuesve kundrejt skemës të rritet rreth 300.000 apo rreth më sakt 290.000 kontribues shtes. Që do të thot, të gjithë këta individ, të cilës pas pak vitesh do të dalin në pension, do të kenë një mbrojtje shoqërore më të mirë. Megjithatë, skema siguron edhe një tjetër aspekt shumë pozitiv dhe të rëndësishëm, që është mbrojtja universale, pra është një skemë solidariteti. Sot në Republikën e Shqipërisë nuk ka asnjë të moshuar i cili në momentin që mbush moshën 70 vjeç, edhe nëse nuk ka kontribuar asnjë ditë me punë kundrejt skemës së sigurimeve shoqërore, gjithsesi dhe atij lidhet një pension në një masë më të vogël, kuptohet, sepse ne duam tjetër që truajmë parimin kryesor, kontributiv, por për gjithë këto pensione të cilet ju paguhen këtyre individve që nuk kanë derdhur fare kontribute kundrejt skemës, kontribojmë të gjithë ne tjerët, pra të gjithë ju që keni derdhur kontribute ndër vite. Dhe ky është një faktor tjetër i cili, le të themi, e mban peng në thonjza masën e pensionit që është aktualisht sot. Dhe pyetja që kemi ngritur ne gjithë këtë ditë, pikërisht kjo ka qenë. A është e drejtë që ata të cilët kanë punuar dhe kanë kontribuar me punën e tyre kundrejt skemës, të paguajnë edhe për ata të cilët nuk kanë kontribuar, pra nuk kanë derdhur në asnjë ditë kontribut kundrejt skemës. Por skema kjo është, pra është një skemë solidare. Sigurisht që ne nuk mund të lëmë asnjë të moshuar i cili të mos ketë mbrojtje shoqërore, veçanërisht në moshën e tretë, moshë e cila është një moshë të themi delikata dhe gjithë ju keni nevojë për një mbështetje financiare nga shteti. Nuk dua ta zgjas më, sepse
U përpoqa që të bëj një përmbledhje mbi mënyrën se si funksionon skema dhe arsyet pse ne jemi këtu ku jemi me pensionet. Sigurisht që në reformën që do të bëjmë i kemi ndarë në dy grupe kryesore, pra masat afatshkurtra, ne të ndihmojmë të gjithë ato qytetarë të cilët kanë pensione të vogla që t'i rrisim nëpërmjet bonuseve financiare, pra t'ju sigurojmë atyre të ardhurat mjaftueshme që të bëjnë një jetë të denjë, dhe nga ana tjetër për të ruajtur gjithë parimet e skemës, në mënyrë që skema të jetë qëndrueshme financiarisht. Në kohë sigurojmë edhe një rritje graduale të pensioneve e cila lidhet me faktorin kontributiv, pra me vitet e punës, të cilët reflektojnë gjithë mundin dhe djersën që keni kontribuar juve për të përfituar pension në moshën e pleqërisë. Dua t'ja kaloj fjalën kryeministrit. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve dhe shumë faleminderit që jeni këtu sot. Ne jemi angazhuar në një diskutim të hapur në të gjithë territorin e Shqipërisë përmes drejtuesve politik të Partisë Socialiste, anëtarëve të kabinetit, deputetëve për të kontaktuar sa më shumë pensionistë dhe pensioniste në një përpjekje për të shpjeguar në mënyrë konkrete dhe me fakte të gjithë panoramën që kemi sot përballë, në mënyrë që të kuptohemi sa më mirë për jo thjesht çfarë duam të bëjmë, por edhe si mundet ta bëjmë. Tani, në radhë parë duhet të them që pensionet janë pa diskutim pjesa më e vështirë e të gjithë mozaikut të zhvillimit dhe sot tema e pensioneve nuk është një temë thjesht për vëndet si ne, por është një temë për të gjitha vëndet, duke filluar nga vëndet më të pasura, ku në mënyrë të vazhdueshme ngrihet problemi i vështirësisë për të rritur pensione dhe për t'ju përgjigjur financiarisht rritjes pensioneve në kohë, sepse nuk është diçka që mund t'jetë sot dhe duhet mungoj nesër. Çdo pension që rritet, rritet për të qëndruar i rritur aty në kohë. Dhe pse kjo është pjesa më e vështirë dhe çfarë e bën pensionin të ndryshëm nga pagat? Sepse ndryshe nga pagat, pensioni bazohet tek sigurimet shoqërore. Dhe ndryshe nga pagat, të cilat financohen drejt për drejt nga buxheti i shtetit, pensioni financohet nga sigurimet shoqërore. Dhe ndryshe nga pagat, fondi i pensioneve është një fond i bazuar tek kapaciteti i sigurimeve shoqërore për t'ju përgjigjur nevojës për të paguar pensionet. Tani, për arsye të ndryshme historike, ne kemi trashëguar një situatë jashtëzakonisht vështirë kur vjen puna tek pensionet, sepse në radh të parë ka pasur, ka akoma, por ka pasur shumë më tepër shmangje nga sigurimet shoqërore. E para, e dyta, në fillim të viteve 90, kur u shkatrua çdo gjë në aspektin e formacionit ekonomik dhe prodhues të vendit, u bë dhe nxjerrja në pension shumë të parakoshëm të shumë njerëzve që ishin punëtorë në për fabrika e në për ndërmarje të ndryshme, dhe u rrit në mënyrë shumë artificiale për shkak të
Ati shkatrimi numri i pensionistëve. Pra u rrit numri i atyre që u futën në skemën e pensioneve dhe të cilët duhet të paguheshin nga fondi për katës i sigurimin shoqërore që aso kohë ishte jashtëzakonisht i pafuqishëm. Së treti, ne kemi në këtë periudhë të historisë sonë një situatë të trashëguar specifike, pasi shumë njerëz shkuan në emigracion dhe ka plot që kthehen nga emigracioni për të kaluar këtu pensionin dhe tronditen nga masa e pensionit. Po ndërkohë, ata njerëz kanë fituar të ardhura në vendin ku kanë qenë emigracion, kanë paguar atje sigurimet shoqërore, po jo këtu. Dhe kjo ka qenë një tjetër trashëgimi shumë e rëndë, sepse kur ne morëm detyrën, gjetëm vetëm një marrëveshje pensionesh me një shtet tjetër. Edhe një shtet që edhe nuk më kujtohet, domethënë ku, po, Turqia, ku numri i emigrantëve për hir të vërtetës nuk është se është shumë i konsiderueshëm. Dhe sot që flasim, ne kemi arritur të lidhim marrëveshje me mbi 20 shtete, ku marrëveshja më e rëndë dhe më e vështirë e lidhur deri tani ishte ajo me Italinë, gjë që bën të mundur që të gjithë ata që dalin në pension dhe që kanë punuar në vendet me të cilat ne kemi këtë marrëveshje, të mund të përfitojnë nga sigurimet shoqërore që kanë paguar edhe në atë vend. Pra pensioni i tyre faktikisht është shuma e detyrimeve të paguara kur kanë qenë këtu në punë dhe kur kanë qenë atje në punë. Dhe për këtë arsye do të dalë një pension shumë dinjitos. Tani, pjesa e fundit dhe edhe kjo shumë e vështirë është lidhja e marrëveshjes me Greqinë, për cilën jemi në diskutime me palën greke, por do të kërkoj kohën e vetë, jo për shkakun tonë, po për shkak se është një vendimarrje shumë e rëndësishme dhe ka një peshë caktuar financiare. Me Italinë, kjo më në fundu realizua, edhe faktikisht shpërblen punën, mundin e djersën e një numëri shumë të madh shqiptarësh që kanë dalë apo do dalin pension duke pas punuar në ekonominë italiane. Dhe një arsye tjetër që është po kaq e rëndësishme është se, si thash më parë, ne vazhdojmë të kemi një problem serioz me shmangjen e detyrimeve shoqërore, e sigurimeve shoqërore nga punëmarrësit dhe punëdhënësit. Dhe këtu është koha për të bërë një tjetër përpjekje shumë të fuqishme nga ana jonë, pasi tani më ne jemi në kushtet kur rritja ekonomike dhe rritja e mundësive na e ka krijuar ne këtë mundësi që të vim te ju dhe diskutojmë se çfarë do bëjmë konkretisht duke filluar nga fundi i këtij viti. Përpara nuk kemi pas të mundësi. Nuk është absolutisht se ne i kemi lënë mënjan apo se ne i kemi neglizhuar apo se ne nuk kemi kujtuar për pensionistët. Komplet e kundërta është e vërtet. Ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë dhe nëse ne nuk e kemi në qendër të vëmendjes pensionistin, ne nuk meritojmë emrin që mbajmë. Kjo nuk diskutohet. Por ama, që të flasësh për rritje pensionesh, duhet marrësh parasysh të gjithë këta faktorë. Dhe nuk është diçka që mund ta bësh duke u nisur nga thjesht dëshira, apo që mund ta bësh duke u nisur nga interesi politik i një momenti caktuar. Sepse nëse e bën, atëherë ajo që bën është thjesht që hap një grop në
hapat e mëtejshëm, që është një grop edhe me rrezikshme se gropa që hapën piramidat. Faktikisht, falimenton shtetin komplet. Sot që flasim, ne, qeveria, buxheti shtetit, mbulojmë me afro 500 milion euro diferencën midis sigurimeve shoqërore dhe pensione. Pra në çdo pension që jepet sot, një pjesë e paguan drejt për drejt qeveria, jo sigurime shoqërore. Nuk diskutohet që ne jemi të gatshëm që të paguajmë jo këtë pjesë, po të paguajmë dhe më shumë. Problemi është tek mbajtja e një balance të shëndetshme që të mos pengoj shtetin që të funksionoj si duhet dhe të mos pengoj zhvillimin prej cilit pastaj vijnë të ardhurat dhe rriten mundësit. Taksat nuk janë për të paguar pensione. Taksat janë për të paguar të gjitha ato që i duhen shtetit që të funksionoj dhe për të financuar zhvillimin. Taksat janë, nëse do t'i ndanim në mënyrë brutale, taksat janë për fëmijët. Sigurimet shoqërore janë për pensionistët. Taksat janë për shkollat, janë për çeret, janë për kopshtet, taksat janë për kujdesin shëndetësor, taksat janë për infrastrukturën, e për të gjitha të tjerat plus edhe të gjitha shërbimet. Taksat janë për të financuar mësuesit, për të financuar mjekët, për të financuar punës të policisë, etj. Që të gjithë këta janë në shërbim të shoqërisë. Ndërsa sigurinë shoqërore janë për të financuar drejt për drejt pensionet. Dhe kush i shmanget, praktikisht i heq pensionistëve drejt për drejt të drejtën që të marrë një pension më të mirë. Ne kemi bërë një reformë 2014 dhe nga ajo reformë e kemi rritur në afro 300.000 numrin e kontributëve në sigurinë shoqërore, se ishte për tokë fare. E kemi rritur në afro plus 300.000. Por, ka ende një shmangje të konsiderueshme. Jo më nga puna në të zezë fare, por nga deklarimi jo i vërtet i paga. Dhe mjafton të shikojmë çfarë ndodh me ndërtimin, apo të shikojmë çfarë ndodh me turizmin, ku e dim shumë mirë që pagat sot janë në nivele konkuruese me të gjithë rajonin, dhe në turizm pagat janë thuajse sa Greqia, dhe ndërkohë deklarimi i pagave është shumë më i ulët, sepse qoftë punëdhënësit, qoftë punëmarrësit, mendojnë që këto para që janë për pensionistët, janë një ngarkesë që ata mund të heqin duke i shkelur syrin njëri tjetrit. Dhe ajo që ndodhë faktikisht është, kur ne mbledhim taksa, ato mblidhen në buxhet dhe projektohen për si do shpenzohen vitin e ardhshëm. Kur ne mbledhim sigurinë shoqërore, ato me njëherë meren nga ata që janë sot në punë dhe kalojnë tek ata që sot janë në pension. Me njëherë. Dhe për këtë arsye, ne e kemi bërë një plan tjetër, një plan shumë agresiv për të frenuar vjedhjen e pensioneve nga sipërmarrësit, nga sipërmarrjet, por edhe nga ata që janë punëmarrës dhe që pranojnë që të marrin në dorë parat të cilat ju bëjnë atyre na bëjnë një dëm dyfisht. E para duke i thënë punëmarrësi punëdhënësi punëmarrësit, shiko, unë po t'jap 400 euro me bank, se duke qenë, ose 500 euro me bank, se deri në 500 euro nuk ka tatim fitimi,
po t'i jap 500 euro në bank dhe po t'i jap dhe 200 tjera në dorë dhe kështu i ketë komplet për vete dhe spaguan taksa për pensione e për shëndet. Ato nuk janë taksa. Ato janë një financim që ti e bën sot që të dali pensioni ndryshe nesër. Dhe sot që flasim, ka një pafundësi ankesash në Institutin Sigurimi Shoqërore, çdo vit, sepse kur njerëzit dalin pension, habiten me pensionin që marrin. E thonë, po s'ka mundësi ta kem kaq pensionin, se nuk më del llogaria, se unë pagën e kam pasur më të lartë. Po në fakt, kanë pasur më të lartë pagën duke futur aty dhe atë që kanë marrë në dorë, por ajo që kanë marrë në dorë nuk figuron në regjistrin e shtetit. Dhe shteti llogarinë e bën me regjistrin, nuk e bën me çfarë ke marrë në dorë. Dhe faktikisht ti i ke hapur vetes një grop ku bie vet brenda kur del në pension. Por ndërkohë ke bër dëm edhe për pensionistin që duhet i merrte ato lekë çdo muaj, se kështu funksionon. Ndërkohë që un jam në punë, paguaj dhe për prindrit e mi që janë në pension, dhe kur un dal në pension, fëmijët e mi që janë në punë paguajnë dhe për mua që janë në pension. Është zinxhir. Pra ti sigurinë shoqërore i paguan për vete, dhe për këtë arsye, aq sa paguan sigurinë shoqërore, aq të del edhe pensioni. Mbi atë bazë të del pensioni. Mbi bazën e kontributit që ke dhënë. Kush nuk ka dhënë kontribut, ose ka dhënë një kontribut më të ulët, sepse ka rënë në kurthin e paras të marrë në dorë, e thotoj se po e marrë tani se, ajde se kur dalë në pension, se këshuna duke, edhe ne kur ishim, kur shifshim ato tabelat, ato lajmërimet që vdiq filani 55 vjeç, thoshim po kyç bënte 55 vjeç, shumë i vjetër paska qënë. Tani që 55 e kaloi, thu përpritmë se e kemi jetën përpara. Vjen shumë shpejt. Dhe për këtë arsye, ne do ndërhyjmë shumë fort kundër kësaj vjedhje, sepse duhet patjetër të arrisim volumin e të ardhurave nga kontributet e sigurimit shoqërore për të pasur një rritje që ndryshme të pensionave. Tani e përmendi Belinda, duhet asje dhe unë këtu në vëmëndje që u bëj një bëllori e madhe me atë 4.1% e indeksimit, se këtu tani ju e dini mirë edhe në fakt për irtë vërtetës pensionistës në Shqipëri janë analistët më të mirë politikë dhe përëndaj edhe nuk i hani ato broçkullat e atyre që shtrien në për koltuqe gjdo natë në për klubet e televizorve edhe qa nuk thonë, e qa nuk sajojnë, e qa nuk shpifin, e qa nuk akuzojnë. Por si do qoftë u bë një bolori e madhe për faktin se këtu kanë dalë shumë tani që thonë na jepni ne votën se ne do bëjmë pensionin 400.000, e do bëjmë 500.000, e do bëjmë 1 milion, se kush nuk ka gjë në dorë e bën dhe 5 milion. Ta haj kush ta haj, pastaj shifem i herën tjetër. Ndërkohë që ne që e kemi detyrimin dhe që e kemi në dorë vendimin, duhet madhemi shumë mirë. Ai 4.1% që nuk është rritje pensioni. 4.1% që është indeksim. Është me ligjë. Ligje ka që çdo vit duhet ndërhyrë për të kompensuar rritjen e çmimeve. Dhe ka një llogari që bëhet, nuk është as me qef, as pa qef, llogaria që bëhet nxjerr 4.1 ose 3.9 ose 5.2 siç e nxjerr. Dhe qeveria ka detyrimin ta paguaj. Nuk është rritja ajo që filluan të tërë, ja kjo ishte ju, ja, kështu, ja, ashtu, nuk është. Ato ajo është çdo vit dhe ju e dini që çdo vit madje ne kemi bërë një ndërhyrje që kemi bërë një indeksim dy herë brënda vitit, kur ishte koha e krizës së çmime të luftës në Ukrajinë që u rritën të gjitha e tjere tjere. Kështu që ajo për cilën ne kemi ardhur dhe ajo që duhet të bëjmë është
komplet tjetër gjë. Dhe ajo për cilën kemi folur. Dhe pse është ky momenti? Sepse është rritur ekonomia. Prandaj, sepse janë rritur mundësit. Se po mos ishin rritur mundësit në pikën që ne jemi në gjendje të fillojmë një tjetër qasje ndaj pensioneve, ne nuk do të diskutonim sot këtë gjë, po unë do t'ju përsërisi atë që kam thënë. Duam me çdo kusht që të rrisin pensionet, por nuk jemi akoma në gjendje ta bëjmë gjë të tillë. Ja kam thënë siç është e vërteta. Tani mund të fillojmë të mendojmë ndryshe sepse është rritur ekonomia. Tani duhet ju them dy fjalë për pagat, sepse ka gjithmonë një reagim nga rritja e pagave, sikur kur rriten pagat dëmtohen pensionistët, po në fakt juve duhet të jeni të parët që të gëzoheni kur rriten pagat, sepse nga çdo pagë e rritur ne marrim më shumë për të paguar pensionet. Pra çdo kush që merr një pagë më të lartë kontribon më shumë për pensionet. Dhe kur ne rrisim paga, ne rrisim pagat në sektorin publik. Dhe natyrisht e tërheqim dhe sektorin privat mbrapa, por nëse ne e çojmë pagën mesatare për mësuesit, siç e kemi çuar 950 euro në muaj, atëre nga ajo shumë çdo mësues paguan diçka më shumë për sigurime shoqërore. Dhe mësuesi do të ketë pensionin më të mirë kur dalin pension, por ama nga paratë që paguan sot, fondi ynë i sigurimeve zgjerohet. Dhe kështu që nga rritja e pagave, përfituesi i parë kryesor, përveç personit që merr pagën, është pikërisht fondi i sigurimeve shoqërore. Ndërkohë që kini parasysh fondi i përgjithshëm i pagave, nuk është i gjëkundi i barabart në peshën që ka në buxhetin e shtetit me fondin që ne nxjerrim nga buxheti i shtetit për të paguar, për të mbushur endekun e sigurimeve shoqërore dhe sigurimeve shëndetësore. 1 miliard. 1 miliard paguajmë ne çdo vit nga taksat që të mbulojmë pensionet dhe të mbulojmë shërbimin shëndetësor që normalisht duhet vi drejt për drejt nga sigurimi shoqërore. Ai ka llogarisni vetëm kaq, 4.1%, ai 4.1% që është 100 milion euro. Pra vitin tjetër do të jenë 100 milion euro plus në fondin e pensioneve që do paguaj qeveria. Dhe janë disa që thonë, po pse i rrisni pagat e deputetëve, i rritja e pensionistëve? Po sikur ato pagat e deputetëve të mbulonin rritjen e pensioneve, ne i nxirim deputetëve vullnetar të gjithë. Por pagat e deputetëve në krahasim, domthonë 140 deputet në krahasim me 700.000 pensionist, me 700.000 pensione, janë një pik ujë në oqean. Dhe kjo është vetëm demagogji shumë e shëmtuar për të hedhur sa më shumë helm në gjakun edhe në mendjen e pensionistëve. S'ka lidhje fare. Zero. Dhe përsëris që nga rritja e pagave përfiton fondi i pensioneve gjithmonë nga zhuri i pagave. Problemi ynë është që të reflektohet rritja reale e pagës në sektorin privat. Se ne nuk mund ta pranojmë që një kompani ndërtimi deklaron paga nga 500.000 lekë nga 600.000 lekë vjetra, se ne dimë që nuk ka paga tilla në kompaninë e ndërtimit. Nuk ekziston. Dhe për këtë arsye, do të ndërhym, ja kemi bërë shumë të qartë edhe kompanive, ja kemi bërë shumë të qartë të gjithë atyre që janë punëdhënës, me shumë respekt, por kjo është grabitje
dhe ne do t'i qepemi mbrapa të gjitha kompanive për të marë pjesën që i takon pensionistëve njësoj si që qepëm atyre që vidhin energjinë elektrike ose që e merrnin nga rruga dhe nuk e paguanin ose që sparaqiteshin fare atje dhe gjysma e popullit përfshirë pensionistët dhe pensionistët ishin pagusit më të rregullt të energjisë elektrike, paguanin edhe për gjysmën tjetër. Kjo nuk mund të funksionojë. Dhe keni parasysh edhe një gjë tjetër që bënte pyetje njëri nga këta që pagat e deklaruara i kanë shumë më pak se sa pagat që marrin në dorë dhe që rrin netve nëpër klubet e televizionit dhe tregojnë se si luftohet korrupsioni dhe si luftohet informaliteti, po mirë më si mund të jetohet me një pension 7000 lekë. Tani pensioni minimal është një pension social që e kemi vënë ne me reformën e 2014-s. Nga 1990 deri në 2014 ka pasur një numër të konsiderueshëm pensionistë që s'kan marrë si lek pension. Zero. Me 7000 lek pension nuk jetohet. Mbi jetohet. Po me asnjë lek pension si jetohet? Ska se si jetohet dhe asit mbi jetohet. Atë duhet bërë referimi në kohë. Ne në atë kohë vendosëm që asnjë person në Republikën e Shqipërisë, gjyshe apo gjysh, nuk mund të ishte pa një pension. Dhe vum pensionin social. Njerëz që s'kan punuar as një ditë kanë qenë shtëpiak, s'kan punuar, s'kan paguar sigurinë shoqërore, i vum një pension social. E dyta, ne kemi vendosur çdo vit një shumë jo të vogël, por edhe 20 milion dollar për të paguar, për të kompensuar energjinë elektrike të pensionistëve të vetmuar dhe të pensionistëve që janë kryefamiliar, pra janë në çift ose janë vetëm. Dhe nuk janë pak para çdo vit. është një sasi e kufizuar kilovatorësh që paguhet drejt për drejt nga buxheti i shtetit. Për pensionistët është çdo vit në buxhet. Tani këto nuk janë gjëra të jashtëzakonshme, por janë thjesht për treguar që çfarë na është dhënë mundësia ta bëjmë e bëjmë. Tani është koha që ndërkohë që të gjithë kanë filluar të marrin përfitimet e tyre nga rritja e ekonomisë, në formën e pagave, në formën e investimeve, edhe pensionistët të hynë në këtë mozaik dhe edhe pensionistët të marrin një përfitim më shumë nga ekonomia që rritet. Dhe prandaj, ne po përgatitemi, po bëjmë të gjitha llogaritjet me kujdes, sepse nëse do të rrisim bonusin në fund vitit, për shumë. Se tani që të flasi një pensionist është në gjithë drejtën e ti, po kur dëgjoj që flasin ata që i thoshin pensionistëve do t'ju japim një gjel për vit ri, që ishte në fakt një gjysma gjel, dhe thonë tani do t'i bëjmë pensionet kaj, do t'i bëjmë pensionet aj, që është për të vënduat në kokë. Ne e bëm bonusin, e rritëm bonusin dhe e bëm 5.000 lek treja ose 50 euro për pension. Për çdo pensionist, jo një bonus për gjyshin dhe gjyshen bashkë, po të ndarë. Tani, ne po përgatitemi të bëjmë një bonus tjetër të ri, që tjetë një bonus i përvitshëm dhe tjetë naturisht më i lartë se kjo që është, ndryshe për çfarë diskutojmë. Por, kjo është hapi i parë dhe do tjetë i me njëhershëm dhe do tjetë i përhershëm. Pra, nuk është bonus, hajtë përbëjmë të vit, pasaj shikojmë vitin tjetër.
është një fond që ne do ta lëmë më njanë në çdo buxhet për pensionistët. E dyta, po bëjmë dhe projeksionet për të filluar një rritje graduale të pensioneve brenda mandatit të ardhshëm. E treta, jemi duke punuar edhe për një tjetër mas, që do të kërkoj pak kohë për ta kalibruar, që të lidhim pensionistët me rritjen ekonomike të drejtë për drejtë. Ça do të thotë kjo? Do të thotë që ju i dëgjoni, Shqipëria pati 3% rritje ekonomike, 3.2, 4%, 4.6, 2.8, nuk ka rëndësi. Rritja ekonomike vjetore parashikohet, bëhet një parashikim. Dhe mbi bazën e atij parashikimi ndërtohet gjithë buxheti. Pra, do kemi këto investime, do kemi këto të ardhura nga taksat, do bëjmë këto punë mbi bazën e kësaj rritje ekonomike. Dhe prandaj do vëmë këtë buxhet. Ne duam që çdo gjë që rritet për te i parashikimit, dhe zakonisht në pjesën më të madhe rritja shkon, do ne e parashikojmë, le të themi 3.5, shkon 3.7, ne e parashikojmë 3.3, shkon 3.5, pra në çdo pjesë që rritet mbi parashikimin, ne duam ta lidhim me pensionistët. Dhe themi këtë do e marrin pensionistët. Çfarë del mbi parashikimin? Kjo do të ishte, ka disa vende që e kanë bërë dhe ne po i studiojmë. Kjo pastaj do të ishte qeshia ambitor, besoj unë, për këtë fazë. Sepse e përsëris, ne duam që çdo gjë që do të bëjmë sot të qëndrojë aty për herë. Jo e bëjmë sot, pastaj nesër e ulim, pastaj pas nesër e harrojmë që e bëmë. Dhe e fundit që kam është që dy gjëra janë të rëndësishme për mua të paktën, më shumë se të gjitha tjerat, për mandatin tonë të katërt. E para është antarësimi Shqipërisë në Bashkimin Evropian, e dyta është lehtësimi sa më i madh i frymarrjes së pensionistëve, që Shqipëria në Bashkimin Evropian mos jetë vetëm Shqipëria e të gjithë të tjerëve që janë në moshën aktive me mundësi më të mëdha, po të jetë dhe Shqipëria ku pensionistët e fillojnë ditën më të buzëqeshur. Antarësimi i Bashkimit Evropian dhe rritja e pensioneve janë dy objektivat themelor të mandatit 4. Dhe për këtë mos keni as më të vogël ndryshim. E kam pritur me shumë padurim, po më është dashur shumë durim që të vi dita si sot, që ne diskutojmë së bashku për disa hapa konkret për pensionet. Nuk e kemi pasur mundësinë të bëjmë përpara. Dhe nuk do të na e kishte lejuar me drejt asnjë institucion financiar ndërkombëtar. Sepse do të ishte ekspozuar Shqipëria në një formë shumë të rrezikshme edhe për kreditorët, edhe për tregjet financiare etj. Etj. Sot jemi në kushtet kur ne mund t'ju shohim syet, ju themi plot gojën që këtë vit të ri ju do buzëqeshni më shumë se çdo vit të ri më parë. Tani buzëqeshja nuk ka fund, nuk diskutohet, por sidoqoftë të buzëqesh më shumë sot se dje është një përparim i rëndësishëm. Më kishte çuar Belinda përpara se të vija këtu disa shënime nga takimet me pensionistët e thjerit, edhe më kishte nënvizuar një pikë që është e vërtetë, është shumë e vërtetë. Edhe më thoshte, po si ka mundësi që vetëm fjerë e dëgjoj këtë gjë. Që nuk janë vetëm pundhënësit që bëjnë shmangje, po janë dhe punëmarrësit.
Nuk janë vetëm ata që japin pagën, po janë dhe ata që pranojnë që të marrin një pagë gjysmë bardhë dhe gjysmë zezë, që duhet të përballen me masa. Edhe unë i thash, po se në fjerë në radhë pensionistëve ka shumë që e kanë kaluar jetën aktive me laps në dorë. Se mba gjirokastritët për llogaritar, po gjirokastritët e bëjnë me mend llogarinë. E kanë më të shpejtë dhe e kanë vetëm të lidhur me veten e vet. Kurse në fjerë është punuar shumë me laps për shumë aktivitete që ka pasur këtu dhe është shumë e drejtë kjo. Dhe unë ju falenderoj nga zemra për të gjitha. Për të gjitha janë shumë që t'i numëroj, por nga ana tjetër ju them që mos e vini në dyshim as një sekond që rritja e pensioneve tuaja dhe lehtësimi i barës suaj është prioriteti i prioriteteve të çdo dite të punës time. Tani, duke qënë se jemi në fjerë dhe duke qënë se këtu juve jeni dhe të lapsit, nuk po e mbyllim si që kemi mbyllur në Tiranë, dhe me shumë kënaqësi, nëse ka dikush diçka për të thënë, do qëndroja këtu që ta dëgjonim ose ti dëgjonim. Kështu që nëse dikush nga ju do të marri fjalën, ju lutem, dhe si gjithmonë gratë janë të parat në fjerë, se gratë janë të parat kudo, po në fjerë u kanë njohur forcën dhe e din që janë të parat, kështu që prandaj dhe burrat në fjerë bëjnë më shumë sukses. Tani unë flas për qarkun, se po hym kështu do të çohet një ditë do thot unë jam nga Roskoveci, pastaj do të çohet një ditë do të jam nga Veriu i Roskovecit. Faleminderit zoti kryeministër që sot keni ardhur një takim me ne pensionistët e qarkut të vjetër. Ju kuptojmë drejt që Veriu i juaj ka një deficit shumë të madh në sigurinë shoqërore. Unë jam dakord shumë për nismën që keni marrë ju për kontrole që do bëni në të gjitha firmat private. Janë aq shumë sa s'ka më çfarë. Para disa ditësh aty te zyra jon erdhi një pasardhës veteran që e shoqja i kishte dalë në pension dhe po mbritte vitet e fundit. 7-10-8 vjet ishte punuar dhe 3 vjet ishte regjistruar 4 vjet jo. Edhe prandaj këto kontrole që do bën të bëjnë kontrole të rrepta, të sigurta dhe të zgjidhen ekipet që të mos abuzojnë. Nuk ka asnjë lloj tolerimi. Tash juve i ngritët, un kam një problem për ne që kemi dal para 94-s në pension. Un pak një muaj, dy muaj, 30 vjet kontribute. Në qovë se ka mundësi dhe për ne që dolem parë në 94-s të nga bëhet nga një shtesë e vogël pensioni. Se ne jemi shumë a pak, por të futemi dhe në ato lista. Jashtë temës së pensioneve, kam një përshëndetje për ju dhe për Ministrinë e Infrastrukturës për rrugën që po bëhet Durrës, Ndroqë, Pezë dhe Kominatë. Se ishte një rrugë gangren dhe ju falenderoj për këtë. Faleminderit. Shiko, duhet të faliskon, duhet të sqaroj diçka. Se shumë e rëndësishme. Se u that deficiti që ka qeveria. Kjo nuk është deficiti që ka qeveria, është deficiti i një historie gjatë edhe i një skeme ku ne nuk kemi pritur këtë ditë për të filluar të rrisim numrin e kontribusëve dhe të ardhurave. Mos haroni që
nga 2014-a, mbas reformës të pensioneve, për cilën nuk fola, po mund them dy fjalë, ne e kemi rritur numrin e kontributësve me rreth 300.000. Se në qofë se nuk do kishim bërë punë çdo vit për të rritur numrin e kontributësve, nuk do kishim më mundësi të paguanim as gjysmën e këtyre pensioneve që paguajmë. Tani, çfarë ka ndryshuar me reformën e 2014-s? Ka ndryshuar që një mësues që del në pension mbas 2014-s e ka pensionin më të lartë se një mësues që ka dalë në pension përpara 2014-s. Janë të dy mësues. Kanë bërë të njëjtën punë. Kjo në pamje të parë është e padrejtë. Por po ta shikosh si funksionon mekanizmi, është e pashmangshme. Pra, për sa na takon ne, në aspektin e atyre gjërave që kemi mundur të bëjmë ne kemi bërë. Dhe faktikisht, të gjithë pensionistët e rinj, pas 2014-s, marrin një pension që i përgjigjet drejt për drejt sigurimeve të tyre shoqërore në mënyrë korrekte. Më parë, nga që skema ishte komplet e falimentuar dhe nuk është marrë njëri me formalizim, po është marrë vetëm me çformalizim dhe me rrëmuj dhe ju dini shumë mirë, gjej shesh e bëj për shesh edhe merë duart rokitje edhe hajt në e votën e vazhdo prap shesh për shesh, janë dëmtuar drejt për drejt ata që duhet ishin shërbyrë. E para. E dyta, ne sot kemi një problem me pikërisht punojësit e ish kooperativave dhe ndërmarrje shtetërore të deri 94-s, të cilët nuk janë skem si të tjerët, dhe prandaj po përgatisim tani projekt ligjin, dhe janë rreth 45.000, mos gabojmë. Ha? Në vit pra, po në vit pra. Dhe për të gjithë këta, ligji i ri do të hapi rrugën e lidhjes së pensioneve të reja, ku shpresoj përfshiheni dhe ju. Kështu që edhe këtë kategori që është më e goditura, po themi dhe më e harruara, do të përfshim. Dhe do të bëjmë lidhje të reja pensionesh. Apo jo. Që edhe ajo është një shumë e konsiderushme që do futet pavarësisht skemës. Pavarësisht skemës. Se përmëndim dhe një faktor tjetër. Ka një faktor tjetër që është i rëndësishëm këtu për të kuptuar dhe pastaj qojnë ca thonë, pa pse qadon ju që të vdesin pensionistët më herët, ne e themi si fakt që është rritur jetë gjatësia. Dhe shqyqyr që është rritur jetë gjatësia. Por ama, nga ana tjetër, rritja jetë gjatësis bën që të rritet numri i atyre që janë këtu me ne dhe të rojnë sa malet që duhet marrin pension. Dhe kjo është një arsye tjetër për t'ju thënë atyre që vjedhin pensionet, që stop, se kjo nuk do tolerohet më. Kemi, si pas llogarive tona, kemi një shumë të rëndësishme të ardhurash që nëse do t'jemi një gjëndje të nxjerrim nga ato kanalet e qarkullimit paras në dorë, do të japin mundësi të reja për të ardhur vitin e ardhshëm edhe për të folur me edhe më shumë optimizëm për një rritje më të qëndrueshme të pensioneve. Ky është fakt. Ka dikush tjetër? Po. Faleminderit për
takimin që bëtë me pensionistët e qarkut të fjerit. Faleminderit që na ke caktuar zonjën Belinda për për qarkun e fjerit se kemi pasur gjithmonë meshkuj. Tani të flas pak unë që po flas shoku kryeministër, kam qenë një ekonomiste me shkollë profesionale teknikumin ekonomik që kam baruar në 65-ën, që juve sot po ingrini me të madhe të vazhdoni shkollat profesionale. Dhe që nga ajo datë që dola në punë, me qenë se kam qenë dhe familje ushtarake në Vlorë, në Laçë, në 81 jam në Fierë, dhe u mora me ndërmarrjen e farmacive. Deri para 94-ës, kontributet shoqërore i përballon të shteti. Kur shkonim që qonim qeku në bank, do qonim dhe gjirimin e sigurime shoqërore. Në 94-a filloj sistemi për të mbajtur nga roga. Atere roga ishte me 4 shifra, 4.000 lek për shëmull, që ishte 20.000 lek e vjetër. Dhe unë kam marrë pjesë në privatizimin e farmacive, kam marrë pjesë në marrjen e mjekve në administrim, që kryuan degët e sigurimit shoqërore. Dhe kam punuar me dorë, me kilometrat të tëra, me dorë, me laps, dhe se s'kishme as kompjuter, as gjë, vetëm me dorë. Dhe, si dola në 2004 në pension, kam dalë 56 vjeqe, më falë se su prezentova Liri Beqiraj, e mërinë, më falë. Në dola në 56 vjeqe, në 2004 dola në pension, me qëllim që mos të ndahesha nga në vendi punës kur isha, dhe i kam thënë që të gjithë ata persona që do dali në pension, do vinë në natë të nxjerë pagat që nga 94 deri në 2007 që ata filluan në përqendrat shëndetësore. Pika tjetër është se unë dola me pension me 15 dhe tani ka vajtur 35 sa që merja rogën atere. Dhe unë bëja punën, nuk ishte, unë bëja punën, shkolla e lartë kishte që erdhën fillon të vinin ato vajzat e reja dhe i kam dimuar shumë dhe kam respekt dhe ato kanë respekt se dhe një punë të mrekullueshme atje ku janë te fondi i sigurimeve shoqërore. Dhe, më falni se u zgjata, u zgjata pa? Për mua janë rregull, po tani, për burrat andej poshtë u zgjata. Tani, ere dola shumë në pension dhe kisha pasion punën, po të jetë veja të privati më prisnin pensionin. Kështu që detyroha në një herë, kur shmë kërkon të në një ndim, po të ndimoja për kontabilitetet. Këto e kemi zgjidhur në tani, këto e kemi zgjidhur, mund t'jen... Zgjidhur tani. Po ka ko që zgjidhur kjo, që mund t'i bësh të dyja, apo jo? Tani, atëri, kam dhe një sugjerim, kryeministër, kam një sugjerim. Nëse rogat u shtuan tani, edhe ai kontributi 11.2 që është për që mbahen nga borderot, nga rogat, të shikojt dhe ajo, mas e ngrije dhe në qika jo përqindje që të fitojmë sa më shumë kontribute. Tjetër, për mua vazhdo, o, ju lutem ose... Faleminderit që më dëgjua dhe më falni që u zgjata. Tani edhe një herë që të sqaroj, e para kemi pas një, ka pas një problem që pensionistët që vazhdonin punonin si të vetë punësuar, pensionistët vetë punësuar i kërkoj që të paguanin edhe sigurinë shoqërore. Dhe këtë gjë ne e kemi ndryshuar. Ndërkohë që tani me këto ndryshime që po përgatisim, sepse ajo që po bëjmë është paralelisht
përgatitja për bonusin dhe një reform më e gjerë pastaj e pensioneve, që është shumë e rëndësishme besoj për të qark, po edhe për tjerët, po sidomos të qark, është që atyre që deri më sot u thuej që nuk kemi çat bëjmë sepse ke dal je nga ata të vitit 93-94 dhe arkivat ishin komplet inexistente, kështu që nuk kemi regjistra, s'dim ku të të llogarisim. Do t'i bëjmë njohjen automatike të viteve të punës të gjithëve. Dhe kjo nuk do ketë asnjë burokraci, asnjë jo ku ke punuar, jo letra dhe këto. Do t'i bëhet njohje automatike dhe për këtë shkak do t'i lidhet një pension i ri. Tani e fundit që kisha, se u na mërzitën burrat, e fundit që kisha me që përmende Belindën. E theshë qyrë që na e sollën fjerë. Po, i kam thënë Belindës ti e Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë. Nuk e di si do bësh, po tani që vajten fjerë, po deshe që ata në fjerë të të mbajnë në krah, duhet që qoftë edhe 100 darkë t'ja ulësh çmimin e energjisë elektrike. Qoftë edhe një. Jo vetëm për fjerin, kuptohet, po duke u nisur nga fjeri për të çuar një mesazh të ngrohtë tek të gjithë dhe duke filluar sigurisht nga pensionistët që përveç bonusit të kenë edhe një lehtësi tjetër që nuk e di se sa dhe si do dali, po i kam thënë, nuk duhet ta kalojmë vitin e ri pa ju thënë pensionistëve që kaq. Një lek, nuk ka rëndësi, po ama që ke fatura, kur t'ju vi fatura në janar, ose në shkurt, kur fillon, do t'ju vi më pak se sa qishtë, se ju i numëroni të gjitha që ndargat. Të shikojmë dhe dhe bëj apo së dhe bëj, po dashuria e fjerit është gjë e madhe, duhet investosh. Shumë faleminderit gjithëve.